representando, se trata de Grisha, Helena Panini em baixa, estou, Justina Vieira. Se o mundo chama Zuri, é tão provável já zakonisht vështirë, e do toja já zakonisht keq, sepse nuk e dia se çfarë ishte diagnoza, e shumëta për mu ishte grip. Kështu rrodhen ditët me temperaturën thjesht 9.5 dhe filloi mjekimi, trajtimi intensiv, ndoshta edhe 10 flakona në ditë, sepse kisha një Covid tashmë shumë të avancuar. Kjo zgjati ditë e ditë prapë në shtrat, absolut edhe në mbarë në hane, sepse si shandjelje, dhe ishte një përjetim i të mershëm me një këputje tja zakonshme, me një lodhje me ndore po tja zakonshme, në ato muskuj që nuk do t'i haroj kur, si ku ishim shkëput nga kocka, asgjë nuk funksiononte, gjithçka ishte linja. Do të thamë pa shpresë. E vetë nga shpresë ishte që më majtë në gjallë doktorët. Kjo ishte ajo që unë e kam në shpirtë dhe do të amatë me vete ku do që të shkoj e dhe i sa fjetoj. Këto mjekë këtu ishin kaq konsekuent. Në radhë të parë, nuk harroj shpirtin e tyre përveç asa që farë banin në medicinën. Nuk harroj kur se si ato vinin më thonin që ne nuk të lëshojnë, ti nuk din të prit nuk pa u shëndosht, do dalë shprit, du, e shëndoshëm. Kanë punu në mënyrë intensive, doktor Tritan Kalo, që vinte aqë rregullisht, me atë prezencën e ti, me atë sigurinë e ti, me atë shpirtin me të dhanë, me të dhanë garancinë, me të dhanë shpresën, me të dhanë vinte, a doktoresh në vila, a kërë infermire e rita që është e gjithë gjithme, unë nuk e din një njeri që bëhatë sot, nuk e din që apunon, ashtë sanitar, ashtë infermire, ashtë kërë infermire, në të gjitha drejtime. E pasaj kam shpëtimtarën time, shetën doktoreshën, profesoreshën, në e ata qovë. Ajo më shpëtoj jetën, ajo më fali një jetë të dykë, dhe kjo është shkapja. Di me thamë që këto doktorë e kanë bërë prej vërtetit betimin e Hipokratit, i lumi shpirti tyre për ta. Kaq bukur kanë punu, kaq mirë i marrë mend. Unë nuk mund të ri pa për mend, ju lutem mos më hiqni këto. Prapavia janë heroj, janë ekzekutusi direkt mas doktorit. Unë nuk kam pa djen e vajza, kaq të vëmë në kamë, kamë rëzit një herë, njëri do një gjë, tjetëri do një tjetër, në përgjigjen të gjithëve. Edhe kam dëshirë me i thamë me emna e ju lutë e mos liqin, sepse vërtet është nevojshme e domosdoshme me thamë emna të tyne. Ashtë janë infermier sanitarë, ashtë Luli, Aida, Rovena, Daphina, Bora, Angel, Baba, Roen, Endrit, dy fizioterapistët e mi, psikologja Blerta, Korabi, Eraldi, Bedriu, Blerina, Alba, Shqiponja, Flutra, Dyshe, Seri, Lili Sanitaria, Luli Sanitaria, Albina, Gjesiana, Elvana, Fila. Unë i falenderoj me dorë zemër e nuk kam e haru kur për atë gënishmëri, për atë gojtë amin që vetëm të shëroni. Ju falenderoj shumë ju herojët prapavijës. Unë kam një apel për të gjithë popullin shqiptarë. Ato e dinë, e kanë pa, e shohin, e janë t'i e pa, shpresojnë Zotin që nuk do t'a shohin për shumë po, këtë mënzyrë që nga ka plakosë në derë,
por ju lutem një njëherë, nuk është shaka kjo që kam kalu, që ka kalu gjdo kush që është në zonën e kuqe, dhe jemi në zonën e kuqe, në zonën më të rëzikshme. Ju lutem i shumë, me lutje më të madhe, maska, sot është jeta juaj. Mos provoni atë që provoni, ju mjafton eksperiencë me napani. A ka zërë më të madhe se unë shok shoqen e dhomës duke vdekë. Mos i bani, bëjni këtë që ju them, mani masken sepse maska është shpëtimi juaj.